Bidona plastik, kanace, kuti picash, qese me mbeturina, letra të hedhura shkujdesur. Këto janë pamjet e çdo kuzazëe të Bashkisë Durrës që kur ka nisur procesi i numërimit. Është e pashpjegueshme si këta komisioner dhe jo vetëm punojnë në këto kushte, aq më tepër kur gjena është kryefjala e çdo deklarate pas shfaqjes së COVID-19. Prania e një numri të lartë personash në këto KZZ duket se ka krijuar këtë gjendje. Nga ana tjetër, në këto ambiente pijet edhe cigare, ndonse është ndaluar ligjërisht. Deri në fund të procesit, komisionerët e vëzhguesit do të notojnë në mbeturina.